në këtë edicion do të ndiqni. Që nga ora 11 e ditës së djeshme në fshatin Baba i Bokës po vazhdojnë të digjen disa pjesë të zonës malore. Avokati Sokol Dobruna thot se nuk e një gjykate në Hagës si gjyqë. Banorët e fshati Damjan thonë se dy rrug të këti fshati janë në gjendje as pak të mirë. Mirë mbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Avokati Sokol Dobruna, njëherë ish kryetari i gjykatës ushtarake të ushtrisë lejmëtare të Kosovës, thotë se gjykata Hagës ka qëllime tjera nga drejtësia. Dobruna, që njihet për kontributin e jashtëzakonshëm për çështje kombëtare, tha se nuk e njeh gjykatën e Hagës si gjykatë. Vendimi fundit vetëm ditë më parë nga dhomat e specializuara në Hagë ka quar në gjysmë shekulli burgim por vetëm 4 të dënuar të UÇK-s. Avokati Sokol Dobruna, një herit ish kryetari gjykatës ushtarake të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, thotë se gjykata Hagës ka qëllime tjera nga drejtësia. Ka deklarata të shteteve të ndryshme, të funksionarëve botënorë, si të mas amerikan, anglez, gjerman, edhe francez, edhe italian, kuptohet, që jënë të favorshme për ne. Mirë po, këtu duhet parashtruar këtë rolin e kohës dhe hapsinës kosovare në relacion me lindjen dhe prendimin. Politika globale është ka i jep signalet në fund shumë të mira, të favorshme nga ana perëndimore, pavarësisht prej gjendjes që kemi. Dhe tani për tani, mendoj se gjykata Hagës ka qëllime krejt tjera nga drejtësia. Avokati Dobruna gjithashtu thotë se unë nuk e një Hagën si gjyqë. E kom pas një intervist të prokuroria e gjykatës Hagës, prezencën e një zavendësit e saj, këthysit e tjera tjera, dhe kam deklaru se deklaratën që e jap për hir të vendimi që ka Kuvendi i Republikës Kosovës. Për ndryshe, unë personalisht nuk e një Hagën si gjyqë. E kjo u vërtetu më vonë që s'duhet absolutisht mi pranu kërkush, për shkak se u vërtetu se është nisë për deklaratën e dikmartit, e cila si pas mëndimit tonë, shumicës, edhe është evidente se ajo është e pagune për i sërbis, edhe u vërtetu më në fund se është false. Dobruna, duke vënë theksin të situata në të cilën ndodhemi, fatkeqësisht thot po shkohet drejt devalvimit të vlerave të luftës. Nga këndveshtrimi im pas luftës, diku pas shtatorit të vitit 1999, mendoj se ka qenë qëllim që UÇK-ja të devalvohet në mënyrat të ndryshme. Ndryshe, dhomat e specializuara dhe zyra prokurorit të specializuar hetojnë krimet e pretenduara të pjestarëve të UÇK-s të kryera kundër pakicave etnike dhe rivalëve politik që nga janari vitit 1998 deri në dhjetor të vitit 2000. Që nga ora 11 e ditës së djeshme në fshatin Baba i Bokës po vazhdojnë të digjen disa pjesë të zonës malore. Ekipet relevante janë në vend të ngjarjes dhe po mundohen ta shuajnë zjarrin.
Në fshatin Babaj Bokës që nga dita e djeshme një pjesë e zonës malore është përfshirë nga zjarri. Zjarfikësit të Gjakovës kanë dalur me njëherë në vend të ngjarjes dhe përmundohen të shuajnë zjarrin. Në ka ora 11, kemi morë alarmin që është duke djegur kënejnë, edhe me këto menisi tona, me gjitha mekanizmat, jemi prej orës 11 deri sot. Po ashtu edhe NATO ka dalur në ndim për të fikur zjarët Shton Brahimaj. Gjë edhe NATO me 3 helikoptera ka veprun këtë zonë duke shur zjarën. Për kundër vështërsive, zjarfikësit vazhdojnë të qëndrojnë në vend të ngjarjes duke munduar të shuajnë zjarën. Në muajin korrik të vitit 2021, aksidentalisht pati ndëruar jetë një fëmijë në një pishinë. Baba i të ndjerit kërkon që drejtësia të vihet në vend, pasi deri më tani vetësia janë neglizhuar nga organet e drejtësisë. Bekim Rugova, baba i të ndjerit Gëzim Rugovës, është ankuar që i është shtyrë seanca gjyqësore, e cila ishte planifikuar të mbajë dje me 22 korrik të këtij viti në ora 10. Në një prononcim për syrin, Rugova ka kërkuar një arsye sepse po janë ashkalohet procesit gjyqësor për djalin e tij të vdekur në korrikun e vitit 2021. Seanca po mshtyhet se 2 herë, se 3 vjet djali më ka myt në bazen, e në pëshin, më ka myt, edhe ma shtyjnë gjokatën, qëfarja si o se shtyjnë gjokata. Kja o, shka në kecë Gjakova, komuna Gjakovës, edhe këta të mdhajtë Gjakovës, për djarë të jam e shka në kecin, ma mi do të më thonë, do të ashej Gjakovën, krej do të ashej, jam qaj burë se ka me shu, se 3 vjetë, qëfarja si e? Në lidhje me këtë situatë kërkuan përgjigje nga zyrtari për informim dhe monitorim të medjave në gjykatën themelore të Gjakovës, Lek Muçaj, i cili na është përgjigjur kështu. Ju shkruaj lidhur me kërkesën tuaj për shtyrjen e seancës që ishte planifikuar të mbaj me datën 22 korrik 2024, në të cilën të akuzuar janë, në pikë në dhe e pikë p. Seanca është shtyrë për shkak të kërkesës së njëri për të akuzuarve, e pikë p, i cili aktualisht jeton në Austri dhe ka kërkuar shtyrjen e seancës, pasi nuk ka mundur të jetë i pranishëm në datën e sotme. Ai ka konfirmuar se do jetë prezent në Kosovë më 5 gusht dhe seanca do të mbahet në atë kohë. Gjithashtu, dëshirojmë t'ju njoftojmë se avokati i të dëmtuarit, Kora Bokshi, është informuar për shtyrjen e seancës. Banorët e fshatit Damian thonë se dy rrugë të këtij fshati janë në gjendje as pak të mirë. Ata kërkojnë nga organet gjetëse që ato të rregullohen pasi po shkaktojnë vështirësi në qarkullim. Në fshatin Damian, rruga që mban emrin Pashtriku nuk është në gjendje të përshtatshme, thonë banorët. Gjemail Qevani, banore asaj lagje, tha se kjo rrugë lidh një numër të konsiderueshëm të shtëpive dhe përpasu shkakton vështirësi për qarkullim. Gjatë kohëve me rreshje, rruga është e rrezikshme. Po te sa e egziston, ta emra si këmë gjitë une, kanë gjitë komuna, të ablët i ka shkep komuna, aja din që unë rruga, dhe din se cëla është asfaltu në cëla sort, për një rrugë 50 metrësh, e ka shtru tja për, vish për një familje, ka 200-300 metra, 300-400 metra, vish për një familje, këtu në dëmët shtepi jemi, dëmët familje jemi, kjo mu shët uj, jenë uj pejtë në ardhe drejtë të portë, kalan ujtë. Nesë më bua dhima që së interesohen vetë me hek atore ujtë, këjtë, bua në ato, këjtë. Që është kemi vërsh, të spush të rëgoha atjene, për fëmi. A shumë rëziku për fëmi atjene, se mund të rëshet fëmija më rrë para kje aeroport. Për më shku të këjtari, më kanë thonë me bon tërmini. E këmë bon me non tërmini, me numër telefoni, me adresë, më këjtë, se më ka thirë së da ditë këkush. E në lagjën e Elezajve gjendja rrugëve që ndronë e njëjtë. Qamil Duraku, banori fshatit, thotë se kjo rrugë mund së ndalje në atë kryesore, e po njëjta lidhë shumë shtëpi. Gjendja rrugëve, ta shërën, piksoj rrugëve, shkën të pushtu, i ka dhe 150 metrë, 200 metrë i ka. Që kon rrugë, që i kanë shkëtu këtë këtë umi. Ta shpishë, që to treja të i shpishë, që i lidhë që to. Tu i lidhë këmire të pushtu dhe një, diko një 30-40 shpi po. Ko tjenë koha dimit, ka me të lirë, nuk asë dhjerë kush me të lirë, duhet vetë me të lirë me katinja. Ata thanë që kërkojnë një zgjidhje për këto gjendje, sepse nuk po ja dalin të frekuentojnë këto rrugë si pas nevojave të tëra.
Një tjetër problem infrastrukturor që po shqetëson banorët e Gjakovës është edhe mungesa kapakve të pusetave. Qytetarët kërkojnë rregullimin e tyre pasi po paraqesin rrezik por kalimtarët. Mungesa kapakeve të pusetave përbën shqetësim të vazhdueshëm për qytetarët. Mungesa atyre rrit në mos të madhe rreziku për lëndimet e njerëzve e dëmtimet të makinave e mjeteve tjera të transportit. Një qytetar tha se mungesa atyre është për shkak se të njëjtat vjedhen nga personat të papërgjeshëm. Nuk është edhe gjest i mirë nga qytetarët, të cilët i hekin këto puseta dhe i pësojnë edhe fëmijët, edhe pleshët edhe gjithë njerëz tjerë. Një qytetar tjetër tha se duhet rregulluar e jo të lihen në këtë gjendje. Po qyrësisht qendër duhet më rregulluar, duhet më mbajtë jo milion. Për sa ku te sa zakatohet dikush. Qytetarët apelojnë që autoritetet përkatëse të ndërmarrin masa për rregullimin e tyre, si dhe të xhobiten personat që i dëmtojnë ato. Rreth 4 muaj më parë në shkollën fillore të mesme të ulët Zef Lushmarku në paralagjen Brekoc, kishin filluar punimet për renovimin e adaptimin e objektit shkollor. Tashmë ato janë drejt finalizimit e pritet që shumë shpejt të finalizohen në tërësi. Punimet për renovimin e objektit të shkollës fillore të mesme të ulët Zef Lushmarku në paralagjen Brekoc tashmë janë drejt përfundimit. Drejtori i këtij institucioni thotë se ato po shkojnë sipas planifikimeve. Këtë vit është ka kryhet një renovim i tërsishëm për herë të parë, i tërsishëm i objektit shkollor. Në dritare, në zemje, molërim mrena, jashtë dhe do më thoni përgjithshëm. Për herë të parë, këti komuniteti edhe në zonë savë tonë i dhërohet një objekt me norma ndërkombëtare, evropiane. Doda tha se kjo investim ka qenë shumë i nevojshëm. Investimi është i komunës së Gjakovës dhe kryesisht me iniciativën e kryetarit të komunës të Gjakovës zotit Ardian Xhini. Rrëvimi ka nevoje ka hershme. Me një shtator presim që fëmijët tonë të vazhdojnë shkollën, fillojnë ditën e parë mësimit me një objekt të rindërtuar dhe të renovuar tërësisht. Kujtojmë se këto punime kanë filluar para rreth 4 muajve dhe kosto investimit është rreth 250.000 euro. Temperaturat e larta kushtozojnë kujdes të shtuar ndaj organizmet. Kështu duhet pasur kujdes edhe ndaj ushqimave që i konsumojmë pasi kanë ndikim të drejtë për drejtë në organizëm. Me temperaturat e larta që po mbizotrojnë në vendin tonë këto kohë, rëndësi të veçantë duhet i kushtojmë ushqimeve që i konsumojmë, pasi ato kanë ndikim të drejtë për drejtë në organizëm. Disa qytetarë që intervistuam thanë se gjatë stinës së verës i kushtojnë kujdes të shtuar ushqimeve që i konsumojnë. Unë për veti gjitha. Mishin atash i hajmë, po jo gjithkund. Në pika ku i njojmë edhe i dim se kush është si lokal. Pemë e këto gjitha përgjithsi. Nuk i ndaj. Lëngje, sidomos tash verës, pak pemët ma tepër. Më sfort i salata hamë, në 12 edhe pim ka një godë venë. E ta kim si qef, ligjeresh, po, po një atë vogël. Në ryshë, konsumoj me të mëhat leta, tash se më tutut, motit zetë, për gjithë kanë, jo cëllë për ne. Edhe pja mojmë, që shëllit moti, pja mojmë edhe na menimet tona. Fruta konsumoj ma shumë, ushqimet me të leta, ujë e kësës të nësh, perimet, speca, domate. Për zotën, ma te për përpësëmoj që përme përime, mishën njëherë, dyherë, e një javë nështa, baston spesat përshritën, gjizme speca, që zisane, duhet më rujtë që unë 75 vjeti buna, shumë gjithësi. Edhe ekspertët e shëndetit në vazhdimësi bëjnë apel për kujdes të shtuar ndaj ushqimeve. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit, por ditët në vijim. Dita sot më është karakterizuar nga moti me diellë, vranësira dhe me temperatura që kanë lëvizur nga 19 deri në 33 gradë Celsius.
dita e nesërme parashihet të karakterizohet nga moti ndryshueshëm, ndërsa temperatura minimale do të jetë 18 gradë Celsius e maksimale do të arrijë deri në 29 gradë Celsius. 15 deri në 31 gradë Celsius parashihen vlerat e temperaturës gjatë sonjës, karakterizuar nga moti me diell e vranësira. Gjatë së premtës parashihet mot me diell e vranësira, ku temperaturat do lëvizin nga 14 deri në 31 gradë Celsius. 16 gradë Celsius parashihet temperatura minimale gjatë së shtunës, kurse maksimalja do të arrijë deri në 33 gradë Celsius, karakterizuar nga moti me diell. Mot me diell parashihet gjatë së dielës, shoqëruar nga temperatura 19 deri në 36 gradë Celsius. Të hënën e javës së ardhshme do ta karakterizojë moti me diell me temperatura që do variojnë nga 19 deri në 37 gradë Celsius. Para së të ndajemi, të ndjekim edhe një herë titujt kryesor të këtij edicioni. Që nga ora 11 e ditës së djeshme në fshatin Baba i Bokës po vazhdojnë të digjen disa pjesë të zonës malore. Avokati Sokol Dobruna thot se nuk e një gjykatën e Hagës si gjyq. Banorët e fshatit Damian thonë se dy rrugë të këtij fshati janë në gjendje as pak të mirë. Këtu merr fund kjo edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe rrjetet tona sociale. Natën e mirë.